Rrugëve të Jeruzalemit vrehet tension, por jo panik, ndërsa banorët presin hakmarrjen e Izraelit pas sulmit të Hezbollahut gjatë fundjavës që vrau 12 fëmijë dhe adoleshentë të komunitetit druzh në një fush futbolli. Sulmi ka tronditur dhe zemruar izraelitët. Jam shumë e shqetësuar për situatën mes Izraelit dhe Hezbollahut. Më shqetësojnë kapacitetet e tyre për të na shfarosur dhe nuk mendoj se qeveria jonë po na mbron. Nuk mendoj se në zemër të saj është interesi i popullit, thot Yehudit Levinson, banore e Jeruzalemit. Shumica e izraelitëve thonë se ushtria e tyre duhet të hakmerret, edhe nëse kjo pasohet me ndonjë sulm me raketa të Hezbollahut kundër Izraelit. Besohet se grupi militant ka rreth 150,000 raketa që mund të arrijnë në të gjitha pjesët e Izraelit. Nëse dikush vjen tek shtëpia juaj dhe vret një nga fëmijët tuaj, çfarë do të bënit? A do të uleshit të mendonit pasojat nëse hakmerreni? Nuk ka kuptim, nuk ka dilema, duhet të sulmojmë shumë ashpër, thot Sharon Kashi, banori i Jeruzalemit. Banorët nuk shprehin panik, por kanë nisur të grumbullojnë ujë dhe ushqime. Javën që shkoi më vizitoi një shoqe nga Veriu dhe më tha se duhet të kesh rezerva. Donte të më blinte disa bidona me ujë, por i thash më sill vetëm një sepse nuk kam vend, thot Hyla Kompej, banore i Jeruzalemit. Për te kufirit, në Liban, shumica e linjave të huaja ajrore kanë anulluar fluturimet. Megjithatë, plazhet ende janë të mbushura me vendas dhe banorë të Libanit jugor, shumë prej të cilëve thonë se shpresojnë se tensionet kufitare nuk do të shkaktojnë një luftë në shkallë të gjerë. Situata është shumë e mirë, njerëzit shkojnë dhe vinë, ekziston frika nga një sulm izraelit, por njerëzit po jetojnë jetët e tyre normalisht pa frikë, thot Ali Huseini, banor i qytetit tyre. Sa i përket luftës, njerëzit janë të friksuar dhe po e monitorojnë situatën, po përcjellin zhvillimet nga dita në ditë dhe lutemi që të mos përshkallëzohet, thot Husam Safeidin, një banor tjetër. Kryeministri izraelit Benjamin Netanyahu vizitoi vendin ku Hezbollahu sulmoi me raketa dhe vrau 12 fëmijë. Ndërsa grupi militant vazhdon të mohoj përgjegjësin, si Shtetet e Bashkuara, ashtu edhe Izraeli thonë se vetëm Hezbollahu zotron raketat e përdorura në këtë sulm. Publikisht dhe privatisht, zyrtarët amerikani kanë bërë thirrje Izraelit të tregoj vetë përmbajtje. Analistët izraelit thonë se ndërsa Izraeli beson se duhet të hakmerret, as Izraeli as Hezbollahu nuk duan që situata të përshkallëzohet në një luftë në shkallë të gjerë. Banorët e të dyja vendeve shpresojnë për më të mirën dhe po përgatiten për më të keqen.